Sot u bë një muaj nga tërmeti 26 nëntor që goditi vendin, ku shkaktoi 51 viktima, rreth 400 të plagosur dhe rreth 5000 familjar pa një streh. Edhe pse ka kaluar një muaj, banorët vazhdojnë të ende në dyert të bashkisë për të kërkuar një zgjedhje rreth dokumentave apo edhe për të kërkuar një përgjigje që çfarë do bëhet me banesat e tyre. Durrësi përjetoi 30 sekondat e tij të tmerrit. Pallate dhe hotele të shembura si ku të ishin kalarërë. Njerëz në rënoja e qindra të plagosur në spital. Mijëra të tjerë të traumatizuar. Kjo ishte situata që la pas tërmeti i tmerrshëm që goditi më së shumti qytetin bregdetar të Durrësit. Një muaj pas 26 nëntorit, banorët vazhdojnë të enden rrugëve të pastabilizuar. Tërmeti 26 nëntorit la në qiell të hapur qindra familje, të cilët vazhdojnë të kërkojnë ndihmë nga shteti për të strehuar. Në radhët e gjata të pritjes pas dyerve të bashkisë për të dorëzuar dokumentat e marrjes së bonuseve të qirave, banorët ankohen se edhe pse ka kaluar një muaj nga tërmeti, vazhdojnë të kalojnë netë ftohta të dimrit në makina të të afërmit e ku të munden. Po, unë i kam dorëzuar gjysmën e dokumentave edhe ca që i kam pas mrapa për të bën, i kam bën tani po i lek këtu. Nëse mi pranoj, nuk e di tani, ka njeria s'ka. A ju ka dhënë një përgjigje çfarë do bën të banesin tuaj? Për sa ku pallatën? Pallati gjasta ka dhënë. Vetëm na kanë thënë që do jap një bonus qiraj, po hala s'dim gjë për këtë. Ka kaluar një muaj, po thua se sot ka tërmeti dhe ku jeni stëruar? Po një muaj po bëhet sot apo jo? Data 26 po. Po si gjë, ne aty po flejmë për makina aty. Vazhdo të qëndroni për makina. Ku do rrim? S'ta lan kush mrena, s'ta ma kush, hotel s'ka. Gjo s'ka, kush s'ka ardhë më na pak i shpia fare. Vim ne këtu, se këta s'vina zhja. Palati shpallur pa banushëm? Pa banushëm është. Shpi jemi, pas trehim, kërkoj ndim nga shteti, jetoj me qira. Tu po bërë, kujni së me qira? Unë jam me qira në fshatin Rushku, atje. Ju pas të bërë bashkia? Jo, bashkia kam dalë vetë, unë kërkoj ndim nga bashkia, zoj. A kupto, du së trehim. Sa të hyrje e kam gjithë vetë, se më ra nga tërmeti, ishte shpi e pa benur, e pa banushme. Ky është vetëm një për problemeve që përballojnë banorët të Durrësit. Një tjetër problem është se shumë banorë të tjerë nuk kanë ku të shkojnë dhe që janë të detyruar të kthehen në banesat e tyre të shkatëruara tashmë. Aktualisht nuk na kanë dhënë gjë akoma, domthonë në ndihmë, vetëm po vazhdojmë bëjmë bonusin e qiras. Kupton? Vazhdojmë me ato. Edhe ne kanë premtuar që do vinë. E shpallë pa banushën pallati? Po. Ja, unë banoj në Kull me qira.